We implore those who are holding you. Ne I bëjmë thirrje atyre që mbajnë peng djalin ton, të tregojnë mëshirë dhe ta lënë të lirë. Ishin këto fjalët e nënës së amerikanit Peter Kassing, I cili mbahet peng nga militantët islamik, edhe Paula Kassing, në një video mesazh dëtuar djalit të tyre, shprehen se janë krenar për të dhe për punën e tij. Dear son, we hope that you will see this message from me and your father. Ne shpresojmë se ti do ta shohësh këtë video mesazh nga unë dhe baba yt. Dua të të them se jemi shumë krenar për ty dhe për punën humanitare që ke bërë në Siri. Ne po lutemi për ty dhe kthimin tënd, mezi pres të të përqafoj edhe një herë. Ed Kasi shpjegon militantëve se janë të pafuqishëm për të ndryshuar vendimet e qeverisë. We know that the Syrians are suffering. Ne dim që Sirianët po vuajnë, po ashtu dim se dhuna nuk është zgjidhja për konfliktin, por ne nuk kemi asnjë fuqi për të ndryshuar këtë. Ne I kërkojmë qeverisë të ndalë sulmet, po ashtu si djali ynë, ne nuk mund të kemi kontroll në qeverinë e SBA. Peter Kassig ka shërbyer në Irak në muajt prill korrik të vitit 2007, ai ka zotuar shkenca politike mjekësi dhe së fundmi ka shkuar në lindjen e mesme për të angazhuar me punë humanitare. Thirrja e prindërve të Kassing vjen menjëherë pas publikimit të videos së ekzekutimit të britanikut Alan Henning, e cila përfundonte me kërcënimin për të vrarë Pengun e radhës, 26-vjeçari Peter Kassing.